Mbi faturimet e energjisë elektrike për qindra familje shkodrane në shifra të frikshme janë kthyer në maksin e tyre. Për ditësh ato presin me orë të tëra në rrallë të gjata përpara zyrave të klientit të operatorit të shpërndarjes së energjisë për një sqarim si dhe plotësimin e ankesave, por pa marrë asnjë zgjidhje. Ne jena pensionista me 60.000 lek pension me pagu 40.000 lek drita turp t'ju vin. Apo aq problem që na dhanën po na morrin drita. 40.000 lek më kanë ardhur këtë muaj, që s'kena pas drita, as ujna, as qa kena hargju, as i sen. 40.000 lek. Dhe me këna kanë thonë një pensioniste ju zbrisum, zdi gjonë se qa pa bajnë, shko thujnë të bashkia, unë erdhe i tutë se qa pa thujnë të zdi gjonë. 43.000 lek, dhe vetë, unë me gas punoje, me gas bëj me hamur e tana. Jena tash 4 sahat në rrodh. Shko në kërme punë, qërë, është 100 vetë, hajtë hirë, 100 vetë kënë rrodh. Por që ka marë, për me pagu dhe dritat, edhe kështu se nuk ashte mujtë për i njëri që ashtë me i rrugë. Nina ka ardhë i teshe 53.000 lekë, se unë nuk nezi asë për nejla si sandë, nuk nezi vesh me shpëretë. Si pas tyre, kam mbi 3 muaj që lexuesit e energjisë nuk kanë ardhur dhe ky shqetësim po bëhet gjithnjë më i madh, ku edhe pse kanë bërë ankesa, ato kanë mbetur pa përgjigje. Për një muaj, na kanë put 2 muaj, po arë me lexu sahatat fare. I asë kush ka arë, këtë rast ka arë një ri me lexu sahat. Paguim 40.000 lek drita, në shturpe marëm i thanë kuj. Për një vjet, një herë kam pa elektricistin në Kires. Unë se njëf me pa në rrugë, unë se njëf elektricistin. Vetëm një herë e kam pa, një herë ka arë që e kam pa vetë edhe ma, vetëm ja futë prej në zyrat e sa danë vetë. Dy mojë si se kanë letë zyrë, është ja kanë futë një shturë, 5-60.000 e tësh, se morat letën aty të orë ka tjetër, 60.000. Me i pak vujtë ashtu me pritë edhe 2 ditë. Nga ka futë kaj 700 kW ma te për mujë. Ti paraqitur ankesë? Po si, kam paraqitur edhe sa ka shokush kërjet, na, si ja kam paraqitur ka herë. Pa ne të lutëm si shtetit vendorën poplinë, se këtu nuk patë. I tre lek jam të i marë bësh, për ne erë dhe të kjazdu e mi thonë se nuk kena ta në kënë tjetë, përvesh një rrugë që unë e majë familjen. I kanë kësirë përgjigje? A si gjonë s'kanë ashtë, vështë i kanë marë i të lekshi që kanë bënë, ka ja kanë futë vula këtë qyre, që shpa vula, qyre, që janë tja ja fusin këtë besa me plëcu lebresën, lebresën e drita, besa me plëcu, si ka thane me kalu rallin, këtë. Operatori energjisë elektrike përballë kësaj situate ka zgjedhur të heqë duke mos i dhënë asnjë përgjigje këtyre familjeve, pjesa më e madhe e tyre me probleme të theksuara ekonomike. Metoda OSHE për mbifaturime është e njohur prej vitesh në Shkodër dhe ndodh për periudhat e fundit të vitit dhe fillimin e vitit të ri, ku siç duket institucioni në fjalë për të mbyllur bëshllëqet ekonomike të ardhura nga mosaftësia në menaxhim, ju faturon qytetarëve të tilla fatura. Strategjia ndjekur është e njëjta si për familjet që nuk gjendën në Shqipëri, edhe për ato që jetojnë këtu duke u mbifaturuar deri në shuma 200.000 lek të vjetra në muaj.